Muzeu i dëshmisë dhe kujtesës është i vetmi burg i mbijetuar gjatë periudhës komuniste. U ngrit në Shkodër pas luftës së dytë botërore, deri nga mesi i viteve 60 të shekullit të kaluar. Përgjegjësi i muzeut tregon se në Shkodër kanë ekzistuar shumë burgje të përkohshme, por dhe disa që kanë qëndruar për një kohë të gjatë. Në Shkodër ka pasur një numër lart burgjesh, kanë vjen nga dëshmitë të ndryshme, kanë vjen nga autorë të ndryshëm të cilët kanë bërë në një farë mënyrë edhe një listë, mund të themi, të burgjeve që ka pas qyteti i Shkodrës, sidomos në vitet e para të regjimit, kur edhe kundërshtimi ndaj atij regjimi ishte i lartë. Vizitorët janë të shumtë, shqiptarët që jetojnë jashtë vendit, ata që fëmijëve duan t'u tregojnë historinë. Ka shumë rëndësi me tregu historinë, edhe kjo është muzeumi i parë që vjen e shohin, normal që kemë shkuar edhe muzeume të tjera. Rëndësia është me tregu historinë, krimet që janë bërë, çka kanë vujt parë tonë. Muzeu pasurohet me dëshmi, dokumente, një punë e vazhdueshme dhe bashkëpunimet për pasurimin e arkivës së muzeut, e cili në vitin 2014 është hapur për vizitorët. Normalisht një vizitë ka një rëndësi të veçantë sepse është dëshmia më e mirë e asaj se çfarë ka ndodhur gjatë aty në viteve. Mund të flasin shumë më mirë këtu vend se sa ndoshta një libër, se sa ndoshta një dëshmi, se sa ndoshta një dokument. Në Shkodër ka pasur rreth 13 burgje. Gjurmët e tyre ekzistojnë ende në qytet. Kurse qelitë e këtij burgu kanë qenë hapur deri në vdekjen e Marie Tucet apo Dom Mikel Beltos, por dhe atë Zef Blumit. Për shumë vite qelitë, të cilët tashmë ndodhen në muzeun e kujtesës këtu në Shkodër ose siç njihen ndryshe burgu i Zhdegës, kanë shërbyer si vend torture. Ndërkohë që këtu në këto qeli janë ende gjurmët e vujtjeve të atë Zef Plumit, Dom Mikel Beltojes dhe Marie Tucit. Dy prej tyre tashmë janë martirë të fesë. Ata dy u dergjen në këto dhomë, duke lënë edhe jetën. Ndërkohë që fati deshi që atë Zef Plumi jetoj për me tregue. Ndërkohë që në Shkodër kanë qenë rrëth 24 burgje, 13 kanë qenë funksionalë. Pjesa tjetër kanë qenë të gjithë të përkohshëm. I vetmi që i ka mbijetuar dhe që është kthyer në një muze dhe që shërben për vizitorët e shumtë është ky, burgu i Zhdegës. Nga viti 1945, ky objekt pronë e etërve franciskan, e deri në viti 1992 ka shërbyer si dega e punëve të brendshme të Shkodrës. Me ndryshimet politike në viti 1992 deri në vitin 1997, ka shërbyer si komisariat policie në Shkodër, për t'u rikthyer si pron provincës franciskane të Shqipërisë. Kurse në vitin 2005, nisi puna për rikthimin në një muze, në respekt të personave që vuajtën në përburgjet komunista.